Περίνω και. Μια πλάκια σκρέτ να ρούκι σκεμπέ. Κόμπο το πόη τη στην καζαλίτσε. Τροπή σνόδουν να νιαμπορτρών. Κουνιά ζωή αμπαλ. Εθίρι μοϊνά. Πλάκα εμπιτούρι αμπιτούρι. Nafter da panyor ejeti uşlimi Aysa çapay pliske medaş amirsi Namaz taş kretti yaz İsa'li preski Malay yandik vay Moyna ne bekuar Meçam da taranda Çoçek engar kuar Data marat var Na duvar temiyya Jam si djali e po të qoj të qmija Ky buri pa njohur, plakën malën gjeru Loti dhe pëshuris, nëse ishkën qeru Qosh për dhe gjithmon, plakën dhe morbir Se u pish dhe njaja, erdhkon e vështir Në gjante, plaka po vazhdante Shek falën të rimi, burin e qilante Ki kujdes mërkim, se mërshtrohe shlet Duju nga njeri ju, me emri Muhammed Se në vendin ton, ka shumë turbulia E më nga e keqja, zdovohet e mira Ki kujdes të ti Aj për largot njerëzi nga veja e vjetër Buri me buqeqje, të qartë në heshtje Zoti trut morbir, ty presh do nga njeshtre Se patë në shpiz, kishar dhe qatë Veç kujtës nga i, që të folë Muhammed Resulullah la